Babë e babgjysh e kena punu këtë zanat. Iverica me dru është si nata me ditë. Në koftë që kjo 10, që kjo është 50 euro. Veç kush nuk don, se zanati është shumë i lehtë. Shënjestër.net. Unë i kam dikun 40 vjetë këtë zanat. 14-15 vjeçari në këtë zanat. Në këtë zanat drunit çka po foli, pa ka zanatli. S'kan met shumë, shumë pak. Do të m'ja ditë zanafillën drunit, 100%. M'ja ditë damarin, do të m'ja ditë lakshtin, do të m'ja ditë ka mu pre. Këto janë sene që do të druni mi pas. Po tash druni më të thonë drejt, për para o konë pak më ndryshe. Pak më ndryshe. Na për në atë kohë na furnizu prej Slovenisë. Kena pas punë me dyrë, me dritare, me qëto i kena pas punë që i kena mas shumë ti. Fitimi asoj kohë u konë 100% ma i mirë u konë. Se ja ka vletë edhe që ki punu, e ki punu me gjithë zemër. Edhe faktikisht këtë zanatun e ahles sot dhe asoj dite e du bovaki edhe destu e dosht. Se e du këtë zanat. Se mos me pas dash ku me di qysh i qartë hesapi, po ky zanat është që mu qa që më ushqen që s'di çka të tham. Tash sa i përket drunit që e fola, për drutahit, unë faktikisht shtratat i punoj me ta. Druaj se është ma i fort, ma i ronë. Qami është një lloj dru, që kjo është një lloj dru qami? Po kjo është shumë i butë, faktikisht edhe thoni mund me ngull. Këtu njerë punu dyrt, dritaret me to janë punu. Po tash Iverica o hin trend, e kanë asi drunin krejt. Druni që so vjetë u ra. Iverica është faktikisht presin kur të bën, bëhet me do lloj kemikali dhe me një farë uji. Po ai uji nuk është i rëndom se me ujë edhe na pe presovatëm, po nuk po del. Po mas shumë të me iveric hormonat, kuzhinat, po tash besoj edhe krevetat pi bojnë. Lagështi veç pak me pas nga të saj, me thonë një 30-40 cm që i thojmë na lagështin, kjo e merr mrena një muje, dy muje e merr. Iverica nuk ka të keqe kur gjë. Qa ka me Japonit keqe? Është që qëky lloj është. Qëky lloj, po ka dhe trashësia. Do thot kjo pej 4-shit deri në 18, deri në 25, deri në 50, 50 mm ka trashësi. E që kjo është më e keqe prej këtë këqijave. Prej keq aty që kjo është që nuk bëhet hiç. Që kjo është original që punon me do kemikale. Iverica me dru është si nata me ditë. Në koftë që kjo 10, që kjo është 50 euro. Shtratin që ato që e flen, që e bën gjumin më të rahatshëm që e ki që aty, mund me konë dru, 100% dru është. Që ky dru është bung, po është tepër i moqëm. So? Po mos t'i tham 100 veç një 70 i ka. Me këto, për momentin jam të e maru një shtrat. Valla, ky shtrat s'di mu prish. Këto mund e prish njeri vetëm me sharë kur të hin vetë, se s'ka shanë zryshe mu prish. Një hormon që ka punu baba, tash halet e motra e kam. A kur u punu, në 69, 70, 71 u punu. Ato e kam hale. Unë me edhe dy vllazni kum pos, ndjerit, i madhi dhe vogli Naimi edhe Nexhati, e me ta na e këna vazhdu këtë zanat. Po rinia e sotit jo. Nuk janë për me vazhdue, po inshallah ja vep Zotit marrin atyne, e ja vep shnetën, e i grajnë për para. Shënjestër.net.